Ku ka qenë Elizabeta këto 3 vjet? Për këto 3 vjet unë kam qenë te familia, jam kujdesur për qytetarët e qytetit Gostivarit dhe kam kryer punët në Bashkimin Demokratik për Integrim si nënkryetar i saj, aty ku e ka lypur nevoja dhe kam qenun gjithnjë në bashkëpunim me kryetarin e Bashkimit Demokratik për Integrim, Zotin Ali Ahmeti, për të mirat e subjektit to. Si e shëmë në këzat bëjta qeverisin temit e Karavarit, kryetarit e Gostivarit? Si e shëmë dhe rritash punën e kryetarit? Kanë kaluar më 3 vjetë, edhe kur kalen 3 vjetë edhe mandati përfundon, edhe viti fundit është vit para përgatitës për zgjedhje. Ky kryetar është i vetmi kryetar që s'ka pasur program dhe ka dalën pa program, por ka bërë premtime para zgjedhore. Edhe prej premtimeve para zgjedhore, asnjë premtim nuk e ka realizuar. Unë do t'i përmendi me radhë. Në një, ka premtuar ndërtimin e fabrikave, s'ka fabrika. Rindërtimin e fabrikave të vjetra, s'është bërë. Pastaj, ka premtuar që do t'a zgjedhë problemin e deponisë Rusino, nuk e ka zgjedhur, dhe është i vetmi kryetar që del në protesta kundra vetvete. Qytetarët e kanë zgjedhur për të zgjedhur problemin, ai del edhe proteston me protestuesit dhe e hudhën fajin tjetërkund në qeverisjen qendrore. Problemet i zgjedh kryetari i cili është zgjedhur nga votuesit. Ka premtuar se të ndërtojnë garazha në kate, nuk ekzistojnë. Ka premtuar që të ndërtojnë garazha nën tektore, nuk ekziston. Ka premtuar se do të ndërtone stacionin për filtrim, nuk ekziston askund. Pastaj, shoh se keni marrë me vete edhe disa dokumente. Po, ajo është për buxhetin, që ai ankohet, do ta sqaroj më vonë. Ka premtuar se do ta zgjidhë problemin me qen Endacak, ka harxhuar me miliona denar, lerët që nuk e ka zgjedhur, po është rritur numri i qenëve Endacak. Pastaj ka premtuar se do të bëni gjelbrimin e qytetit. Ka harxhuar me miliona denar, por gjelbrimi i qytetit nuk është askund. Pastaj ai që gjatë gjithë periudhës të qeverisjes së tij 3 vjeçare nuk ka bërë asnjë investim kapital. Vetëm ka bërë një punë, nepotizëm, edhe partijazimin e institucioneve në komunë. Ka punësuar mbi 50 administratorë në ndërmarjet publike. Ato ndërmarje i ka shëndruar në qerdhe të militanteve të partisë së tij. Mbi 200 janë të punësuar, marrin rrogë dhe rrinë në shtëpi. Merë me mend sa dami ka bërë komunës dhe qytetarëve të Gostivarit. Janë harxhuar miliona denar për t'i paguar njerëzit të cilët nuk bëjnë asnjë punë për të mirën e qytetarëve dhe rrinë në shtëpi. Ka bërë partizimin e arsimit. Në të gjitha shkollët ka emëruar drejtor militant të partisë. Ka larguar nga procesi arsimor, realitet edukativ arsimor, njerëz të cilët janë të dëshmuar në profesionin e tyre, profesor mësimdhënës, dhe ka sjellur mësimdhënës të cilët nuk kanë përgatitje shkollore për të punuar në procesin edukativ arsimor. Asnjë punë nuk ka bërë në institucionet arsimore. Të gjitha punët që janë bërë i ka bërë Ministria e Arsimit, kanë bërë prindet dhe vetë mësimdhënësit. Çdo herë është ankuar se nuk ka buxhet. Është i vetmi kryetari i komunës në nivelin nacional që ka harxhuar më shumë mjete se gjithë kryetarët e tjerë të cilët kanë qenur në krye të komunës së Gostivarit. Por ai e din vetë se ku ka harxhuar. Unë do t'i përmendi se për një vit ku i ka çuar parat me dokumente. Ja këtu i kemi dokumente. Për punimin e ulseve dhe koshave për plera ka harxhuar 2.300.000 denar. Ku janë ata? Askush nuk e di. Për geodizi është shumë interesant.
Në vitin 2018 ka arxhuar 500 mijë denar, në vitin 2019 1 milion dinar, në vitin 2020 3 milion dinar. Ku kanë shkuar këto pare? Edhe a është bërë ndonjë punë? E din qytetarët e Gostivarit se s'është bërë asnjë punë. Vetëm me një kompani për rregullimin e rrugëve. Është shumë interesant. Ka lidhur një kontratë 69 milion dinar. Përveç që ka lidhur një kontrat me atë kompani, ka lidhur përsëri po njëjtin vit, të janë, ja, po, jo me tjetër kompani, kontratë të re, e ka lidhur për një vit, 69 milion për mbajtjen e rrugës, rrugët janë gjithë me gropa, ka lidhur një kontrat tjetër 2 milion denar. Mirëmbajtjen e deponisë, kur e ka përfshi zjarri, 2 milion e 500 mijë, ku kanë shkuar ato pare, vetëm ai e di. Për lyrje dhe pastrim 300 mijë denar. Rampa dhe kamerët 1 milion e 200 mijë denar. Kjo rampa dhe kamerët për objektin? Për objektin aty 1 milion e 200 mijë denar. Është shmime astronomike. Për mbjelljen e drujve, që nuk është mbjellur asë një dru në qytetin e Gostivarit, nuk i kam pa qytetarët. A thunë si qytetarë nuk i kam pa. 10 milion denar. 10 milion denar janë shumë para. Për djalin e njëni që është i punësuar në komunë, i ka bërë kontratë gjoja se ka ndërtuar murë, 2 milion e 900 mijë dinar. Për mirëmbajtjen e gropave, qyteti Gostivarit është plot me gropa, 12 milion dinar. Kontratë ka lidhur, ju do t'i mirëni me vete këto. Për projektim, 10 milion denar me kompaninë nga Tetova, që mos e marrin vesh. Ngjyrosjen, që nuk kanë ngjyrosur asnjëherë, 600 mijë denar. Edhe për pije, për kikiriki, ka harxhuar 230 mijë denar, afër 5 mijë euro, vetëm për pije dhe kikiriki. E nga ana tjetër, po, nga ana tjetër ai ankohet se nuk ka buxhet. Do të thonë buxhet ka, po paret ai e din se ku i ka çuar. Pastaj kthehemi te urbanizmi. Në urbanizëm ka bërë shkelje të mëdha ligjore. Si në uzurpimin e pronës publike, ka lejuar që të ndërtojnë shumë objekte pa le. Ka premtuar gjatë aktiviteteve parazgjedhore se objektet e cilët janë bërë, janë ndërtuar në periudhën e kryetarëve tjerë, jo në periudhën time, kanë qenë në pale se do legalizohen. Lere që nuk janë legalizuar, por është tuar edhe ma tepër numri i objekteve që nuk janë legalizuar. Kanë nënshkruajtur le jashtë procedurave ligjore. Për gjitha ata, na kemi dokumentacion. Dhe tash në kote fundit, si që më thonë qytetarët mua, e ka kapur friga se afrohen zgjedhjet, e ka haruar se mbas 4 viteve për sëri do kete zgjedhje, se kështu e kërkon e demokracia dhe duhet jape logari për para qytetarëve. Tash më ka lejuar si cili qytetarë që ka donë të bëje, mund të bëje vetëm e vetëm që ajt i bëne për vetëm e një populizm për të marë votën. Por nga kyqë regullim, të kiesh kryetare dhe të jetë qyteti pa kryetar, damet i përjetojnë gjithë qytetarët e qytetit e Gostivarit dhe qyteti Gostivarit ka filluar që të aprishe pamjen e vete si një prej qyteteve më të bukura që ka qenë në nivelin nacional. Edhe dy fjalë për higjienën, higjiena është në nivelin më të ulët në qytetin e Gostivarit, të e thonë qytetarët, edhe qyteti Gostivarit të shëndruar në një deponi shumë të madhë. Zotri Vita, qëfar do të kishin bërë ndryshe nga Taravari, nëse të ishin kjo? Jo, din qytetarët, unë kam realizuar shumë projekte, dhe ato që unë ju kam premtuar, që nuk arritëm të fitojmë për pak vota, 100% do realizoshin projekte që ju premtova qytetarëve, në të mirën e qytetarëve, ata e din qytetarët e qytetit të Gostivarit. Do të jetë Zotri Vita kandidat jashëm për... Për para se të flasë për kandidaturën edhe për ndotjen e ajrit. Me ardhjen e Taravarit,
Leje që thu pastru ajri, po unë do të edhe ma shumë me ajri. Ai gjatë periudhës para zgjedhore thoshte do të organizoj të mbaj rini në qytetit e Gostiuarit, në qytetin e Gostiuarit. Me ardhjën e tij masovikisht u larguan rinistët e qytetit të Gostiuarit, se ai nuk bën asnjë punë në të mirën e qytetarëve të Gostiuarit. Sa i takon pyetjes tjetër, për këtë nuk vendosi unë. Unë jam adhuruesi më i madh i demokracisë. Unë shpesh kom tjenë në pozitë, shpesh në opozitë, dhe ta shflasë nga cilësia e opozitës. Nuk është dëshira jeme, është nevoja e qytetarve, dhe qytetarët e vetë në kanë ardhun për shkak se ato dinë bëjnë dalime, si ka qenë Gostivari në kohën e Nevzatit dhe si është Gostivari në kohën e Taravarit. Dalimi është shumë i madh dhe ata dëshirojnë që përsëri të mkthejnë në kryet të qytetit të Gostivarit. Kjo nuk është dëshira jeme. Nëse ato gjejnë ndonjë kandidat tjetër që mund bënë punë më të mirë se në vdat Bejta, atëherë do ta mbështesim atë kandidat i cili do të realizone projektet të cilat shkojnë në të mirën e qytetit të Gostivarit. Po qytetarët e dinë se unë jam i dëshmuar për atë që e kam premtuar dhe e kam realizuar, dhe ta qytetarët masovikisht, qoftë shqiptarët, pjesëtarët e komuniteteve tjera, kërkojnë që unë të jem në krye të qytetit Gostivarit, zgjedhjet të cilët do të mbahen në vitin e ardhshëm, parafërsisht në këtë muaj të vitit 2021. Por ka kohë, është herët të flasim për këtë, por na bëjmë para pregatitje, se na jemi parti serioze, dhe gjithnjë jemi në kontakt me qytetarët dhe i ndëgjojmë kërkesat e qytetarëve dhe pas vitit e 2021, pas si të vine Bashkimi Demokratik për Integrim në krye të komunës të Gostivarit, atëherën do të realizohen projektet të cilët i kërkojnë qytetarët të Gostivarit. Por, për këte, kandidaturën time nuk vendosi unë, vendosin qytetarët edhe vendosin strukturët e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe në fund të jep pëlqimin kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim, zoti Ali Amit. Faleminderit shumë, zotë Zabeta. Faleminderit edhe juve që ishit. Faleminderit.